duhet bërë rruga siç bëhet. Hajta përmirësojmë, ta bëjmë të kundër, gjithë do sot, duhet njerë këj institucion të shkoj, të miratohet para prakish nga ministria, të marë autorizimet për kace, dhe mandeti linde drejta të regjistrohet si biznes në qendrën kombëtare të regjistrimeve, të bizneseve, dhe mandeti të mund të ushtrojë aktivitetin. Unë këtë po them. Duhet nisur ndryshimi nga kjo. Mirë. Unë kështu mendoj, mund ta kem gabim. Tani dalë se smarova, të lutem. Të lutem. Ajo që unë dua të theksoj me shumë forcë është se të gjitha këto janë deri diku relative. Pra ajo që unë dua të gjykoj me shumë forcë dhe dua të ngrë zërin këtu sot është fakti që ju e dini sa e kam mbrojtur policinë e shtetit në këtë studio, edhe për Paulush. Madje e kam mbrojtur edhe me kostot publike. Në këtë rast nuk ka avokat që mbron policinë. Ju e dini sa shumë unë i mbroj ata. Por për shkak dhe të ndjeshmërisë time që jam rritur në një shtëpi me uniform. Por është e pa logjikshme, është jo njerëzore, është jashtë çdo koncepti absolutisht që të vi një rast i tillë dhe policia të mos hetoj dhe mos marr masat në mënyrë absolute të menjëhershme ta dokumentojnë ngjarjen. Bëhet fjalë për fëmijë, mori dreq, e martë mira. Bëhet fjalë për fëmijë, 3 vjeç. Bëhet fjalë që mund të qenë nipi jot, mund të qenë fëmia jot. Bëhet fjalë që nëse ne ndërtojmë një vend, një shoqëri, ku ti mbyll syt ndaj dhunës ndaj një fëmije, ha? Çfarë do presësh për tej, për fëmijën tënd, për nipin tënd? Se si ti ja bën këti, shoqëria do të ta kthej në një drejtim tjetër fëmijës tënd, ja kthej nipit tënd. Dhe ne këtu nuk mund të jemi kaq miop, të shojmë derë të hunda jon. Nuk mund, se s'dua ta them, po është e vërteta, nuk mund bësh korrupsion në kurrizë të jetës dhe të shëndetit të një fëmije. Kur? Nuk duhet shoqëria jon kurt, nuk duhet bësh korrupsion për asnjë gjë. Po kjo është kjo të ngjeth mishin dhe të krijon për brenda një emocion që ti çon zor der në gryk dhe të krijon një revolt të brendshme ndaj kujdo që e bën këtë. Nuk mundet një punonjës që mban uniformën e policisë së shtetit kur të fshej apo të mbyll syt kur dhunohet një fëmijë në këtë republikë, kur dhunohet një nën, një grua në këtë republikë, kur dhunohet një i moshuar në këtë republikë. Kjo është fikse ato raste që njeriu mendon që shtresa të marginalizuar nuk mundet. Nuk bëhet. Nuk mundet. Jo, bëhet zonjë. Si, bëhet. Ma thuaj pas publicitetit. Bëhet, po ta them unë. Jo, ta them tani unë, pse pas. Po, që të respektoj dhe kohën e publicitetit edhe më pas të kemi mundësi të dalim në një konkluzion më tepër sesa për